Me manin e protagonizmit, me manin e protagonizmit, një gazetari që vetëm gazetare nuk bën, ku shet një grua më të fortë se vetja, ku shet një grua më inteligjente se vetja. Një gazetare, o spirti, o spirti. Një gazetare që gratë i do të tu, nuk i te kutu një bajtë dhe i do të tu. Ti e prishe këtë gjë, ti e prishe këtë gjë, ti e prishe këtë gjë, se pse nuk doli nga ty, ti e prishe këtë gjë. Një njeri që s'ka ofenduar. Një gazetari që s'di të bëj gazetare. Një gazetari që ka manin e protagonizmit, manin e fustaneve. Me s'ka e pik gazetare. Ti s'ke e pik gazetare. Ti s'ke e pik gazetare. Ti s'ke e pik gazetare. Vetëm gazetare s'jeti. Vetëm gazetare s'jeti. Ku e ke etikën? Ku e ke etikën e gazetaris? Ku e ke etikën? Gjendë një femër që e shef poshtë, glabëroje, që të ndihesh vetë nëltë. Që të ndihesh vetë në orë, të bënë. Të bënë, dakord. Po, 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 sepse ti më në fund të nëzore fytyra. Ti prishe një gjë, një pak që bënë të gjitha. Jo, jo, ti prishe një pak që bënë të gjitha. Me këmër e pak të ti. Prishe një gjë, vetëm sepse ti. Vetëm sepse ti shë ti. Me këmër e pak të ti. Nuk ishe ti. Ti me këmër e pak të. E co vemja. E co vemja. O vemja. Ti vetëm e gazetarinë. E co vemja. Se e mësuar. Nuk e lidhë me gazetarinë. Lidhje po, bëj, bëj eglën. Ti nuk e lidhje me etikën e gazetarës. Nuk e lidhje. Fare. Për çfarë ju sulë Julias? Për çfarë ju sulë Julias? Për çfarë ju sulë Julias? Je vëmë mos e marr, nuk të llogarin. Ti mendon se të shpirt. Ti mendon se të llogarin gazetarës. U mundove, u mundove që ta merrje ti protagonistin nëpërmjet vajzave. Çka ka ndodhur? Nuk e di kush të ka lënduar. Po ti ke nevojë për një maskull të mbështetesh dhe të lëvizësh fije të femrave. Ska maskull një, fika mecur. Ti e lig. Fije të femrave ja kam. Dhe ti s'ke lidhje me etikën e gazetarisë. Po dëgjoj pra femra, dëgjoj femra, dëgjoj femra. Sapo një femër. Dëgjoj me femra, dëgjoj. Sipër. Vemje. O vemje. Del sipër. Vemje. Ti ajo që do të shkelë të tjerë të fytyrës. Po të rritu. Ti ajo. Shifë sa fytyrë. Dakor, rritani dështim. Shifë sa fytyrë morë. Dështimi. Ti je bish brada. Ti vetë ty më të mungojnë vetëm. Unë nuk përdor vajza për të arritur diku. Sapo një femër del mbi ty. Ti tërbohesh. Ti e do femrën këtu për të dalësti. E do këtu femrën për të hapur. E do të vëmë. E do të më shtruar që ti apo. Ti doje të përdorje vajza. Sapo një femër. Jo. Ti se ne mundemi. Nuk është ky qëllimi. Nuk është ky qëllimi. Okej, nuk është ky qëllimi. Nuk është ky qëllimi. Kto vajza unë sot të forta, dakor? Vetëm vet. Jo të të bëj ti pa. Shkoni këtu. Kjo është ik më çal. Dhe më vjen shumë mirë që po të zgjora sa kisha. Me një shapë me atë përdor vajza dhe bjerë çafës. Me një shapë bjerë çafës. Ty nuk të flas më. Nuk të flas më fare. Sepse thash ka si ai aty me femra. Ja me një. Ja me një. Ja me një. E ke sjell veten në këtë gjendje që njerëzit mos kenë besim te ti. Nëse do me ju natyrë dyve, mos thuaj bëra pak. Ajo femrat të do të tash në fytyrë. Ajo femrat të do të bëj se s'kam besim te ty. Ajo do femrat të do të tash. E di vetë me kë kam kujdesun dhe jo. Kujdes. Fjalën pak me në mua mos e përdor. Kujdes. As ti, as Julia, as asni këtë shpi. Unë thash vetëm kash. Unë thash vetëm kash. Jemi 11 femra janë këtu. Na kanë thënë. Po, s'kam besim te ti se ke sjell veten në këtë gjendje të mirëruar. Që të të mos kemi besim. Ti e mëti. Ti e mëti. Po kujdes se vetëm femrat të dorta. Dilja, po Solediona, o kash. Ti s'ke lidhje me tikën e gazetarëve. Bieru, bieru, bieru vetëm. Vizën rënda film. Spërdor dot njerëj. Gazetare. Ti do femën për tokme, që ti afrohesh. Po jo më shpejt se mund dot ajo që për bëra pak. Se vajzat i tan. Janë një kamera që tu kthem atash ka besim te ti dhe zbë. Ami që thau ti Selena. Po ça që thau ti Selena. Lena më tin që qesh këtu në. Nuk e marr dot seriozisht. Bëra pak me ju. Rrimë me Iko Egla. Rrimë me këm do kok rre çepi. Të të vi keq ty dhe gjithve me këm do kok rre çepit. Gishtin via gojës tënde
mos me nxjerr burralliqe. Kujdes nga Lediona, kaç ditem. O, fjalët e mia kanë dalë. Fjalët e mia kanë dalë. Po ti ku dalin fjalët tua ti se mat masën e gjërave që nxjerr nga goja. Ti je jo koherente ta thon brëm. Je jo koherente. Dojcoj deri në fund. Ti ki kujdes nga ajo. Ki kujdes nga ajo. Egla, shive, shive kush i afrohet. Na përdorësh ne me jurak këtyre ditëve. Shive kush i afrohet. Nuk ju bie dot vetëm. Shive kush i afrohet. Shive kush i afrohet. Ke fort. Oliola. Ke vite në kurrin. Po s'ke fort. Shive kush i afrohet. Ajo do e pranoj. Ajo do e pranoj. Dukun i gazetarë. Se ç'ke lidhje me tikën e gazetarisë. Bemje, s'ke lidhje me tikën e gazetarisë. O bemje, s'ke lidhje me tikën e gazetarisë. Bemje, a ke krimi tani lëpiu që të ngjitesh? Ti fillon. Lëpiu që të ngjitesh. Kto vajza ja dalin vet, nuk thon hajde bëni pas. Ti je një grua ulët. Lëpiu që të ngjitesh. Kush të ka bërë kalzon nuk e di, po ti një mocal. Hec tani.